tablo. Betimin tash. Po. Betimin me Milen. Milen. Kështu që Laura mundet më ulë. U kry, oh, hajte Roma. Po. E unë me mbrojta me dhe gol. Mbroj Roma. Kje me dhe gol. Nëse ja, po, kje me sulmu, po nëse ja të shojt. Qyshë, si penalla, po. Po, qyshë, po. Veç mrapa, do shë më këthyju me kitanin me themër. Të shumë sa e i sakt. A, okej. Po, a i mbrapa e mbron. Ka të zëmë të jetë. Jo, së kënë drejtë. Hajde. Hajde, Romak. Jo, për që të për pora, së më në dhonë, hajde. Ko ma drejt? Drejt, drejt. E pëse zban me leviza? Jo, jo zban. A, më falë, hajde. Bravo. Një jam të atrusë. Një jam me zara. Një jam me zara, atëre ku me dorë, ka të kushtasht. Jo,